Sardi zbulon nëse kënga e ti më e re ka të bëj me Bora Zemanin, ka një far lidhje. Këngëtari i njohur shqiptar, Sardi Strugaj, është ftuar në një emision dhe ka folur në lidhje me këngën e ti të re, Falje Vetës. Së fundmi është përfolur se kënga e ti ka lidhje me historinë ndodhur në Big Brother VIP Albania, ose me vetë Bora Zemanin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Më së shumti vargjet e kanë tërhequr vëmendjen e të gjithëve dhe kanë qenë këtu. E sa herë mendon ajo për Borën, ftohi zemrën nuk ja prek, Falje Vetës i kërkon ajo, nuk i kishte vendje në vendin e parë. Ai tha se këto vargje nuk i drejtohen Bora Zemanit, por më pas i la fansave të aludonin gjithçka. Është diskutuar shumë sepse është përmendur Bora, nuk bëhet fjalë për Bora Zemanin. Por për Borën si fenomen natyror, ka qenë frymëzim, por jo direkt me historinë e Big Brother. Ka një farë lidhje, por nuk mund të them lidhjen konkrete. Është shumë e bukur se si ka dalë për secili nga personazhet është e përshtatshme, ka thënë këngëtari. Thank you.